Drejt për drejt, jemi në absenet tëftuarit të ditës sërish, do të flasim për çështjen Ahmetaj, sidomos pas lajmeve të fundit se SPAK ka arritur të zbardh udhëtimet e luksit të zotit Ahmetaj dhe familjarve të ti të paguara nga të akuzuarit zoto e mërtiri, pra si pas SPAK të udhëtime të luksit të Arben Ahmetaj janë paguar nga parat e inceneratorve. Nga ana tjetër, nuk ka ende një informacion zyrtar në lidhje me urdhër arrestin për të, që duhet të lëshohet nga gjykata pas kërkesës që ka ardhur nga SPAK. Zoti Genc Gjokutaj do të jetë me mua në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, avokati mirë njohur. Përshëndetje zoti Gjokutaj, kënaqësi jemi së bashku sërish në këtë komunikim. Së pari njerë, si e shpjegoni faktin që ende nuk ka një të paktën në bazë të informacionit zyrtar, se mund tjetë edhe jo zyrtar këtë informacion dhe ne ende se dim, po zyrtarisht ende nuk është lëshuar urdhër aresti nga gjykata për Arben Ahmetaj, ndonë se kërkuar nga SPAK, ndonë se ju hoqë edhe imuniteti e të gjitha me radhë. Shumë, kjo është një qikë paradoksale, sepse ishte po kjo SPAK që të merë të lejen në mënyrë urgjente dhe bile urgjenca e SPAK-ut bëri që dhe opozita në rastin konkret të ushtronë dhe një presion mbi majorancën me qëllim që autorizimi për arrestimin, për heqjen e lirisë dhe për kontrollet të merreshin. Pasti, ndodhim përpara një fakti që SPAK-u thot që unë e kam dorëzuar në gjykatë dhe gjykata nuk po vepron. Unë nuk arrita kuptoj këtë pjesë, unë mendoj sepse kërkesa për arrestimin dhe kërkesat për kontrollin e banesave janë veprime të cilat ja po marrin kontrollin e banesave, janë marrë leje në gjykatë. Dhe përse gjykata ka dhënë leje për kontrollin e banesave dhe gjykata nga ana tjetër nuk e ka caktuar dhe nuk ka gjykuar, në fakt nuk ka dhënë vendim në lidhje me arrestimin e Ahmetaj, formalisht kjo, sepse siç dihet ai nuk është këtu, por që sigurisht kërkimi në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar fillon mbasi vendimi të jetë marrë dhe tjetë bërë me akt të shkruar. Nuk e di, nuk ka një heshtje totale në lidhje nga gjykata antikorupcion, por ajo që unë mendoj që SPAK nuk e ka dorëzuar kërkesën, sepse gjykata nuk e vonon ka dhe fatet procedurale për këtë punë, me gjitha të mbetemi të shikojmë. Nuk është se hetimi po vazhdon me atë pjesë përsa është e ekzekutushëm vendimi, në fakt, përsa është i ekzekutushëm, mirë thash, vendimi leje e parlamentit për kontrollin e banesave dhe për arrestimin, pasi banesat, si që dihet, nuk mund të lëvizin si që lëvizin Arbeni, nuk mund të largohen, kështu që për këtë pjesë janë kryer veprime procedurale, si që kemi informacion, për pjesën e arrestit të shikojmë dhe të konsumohen këto procedurat administrative, do të thot të merret vendimi gjykatës dhe të jepet Interpolit dhe të shpërndahet për ekzekutim. Këta thonë është në Angli, në fakt nga burime te për të besushme thuhet që a i do dhe të Katar. Avokatët e vetë e deklaruan? Po mirë, avokatët, shiko, avokatët janë në funksion të interesave të ti. A i prejo dhe një bilet avioni për të vajtë një Itali dhe nuk e përdori. Kështu i këtërën taktika, por unë mendoj që pse është i besushëm kjo varianti Katarit dhe në shtetit tjetër të i këti loj, atë e në shtetit të cilat ne nuk kemi marveshje, ndonë se kërë ministri jonë ka uthuar me 10 rajerë në Katar, por një ministri e drejtsis nuk e ka marrë dot me vete për të firmosur urdhë këto marveshjet për ndimë juridicionare me të shteteve, sepse si që dhjet Dubai, Katari, Emiratet e Bashkuara Arabe, janë bërë streh të krimit të organizuar dhe që qëndrojnë atje të pashqetësuar nga vendimarrjet që bën drejtësia shqiptare këtu. E kuptoj, nësë është kështu atëri bie
bie poshtë edhe ajo që diskutuam herën e fundit së bashku, hipoteza se nëse ai është në Britaninë e Madhe, mund të jetë futur rrugës për kërkesën e azilit politik. Po mi, shiko, Ola, sepse ka një gjë, informacionet update-ohen nga dita në ditë. Sigurisht që Katari është një streh shumë herë më e sigurt se Anglia, sepse dhe azilimi, e pezullon përkohësisht kthimin, por e ka të sigurt Arbena Mete, po marrim rast Anglisë. E ka të sigurt që atje Immigration Office do t'i miratoj kërkesën për azil dhe do t'a mbroj nga kthimi, ndërsa në shtetet e tila, si që përmënda, në këto Emiratet Bashkuara Arabe, ato kanë procedurat të tila që janë më hermetike dhe sigurisht janë shumë herë më të sigurta, që qëndrimin atje e ka më të sigurt se sa në Mbretërinë e Bashkuar. E kuptoj. Ndërkohë, paralelisht me këto zhvillime, zoti Gjokutaj, si shikoni hetimet e deri tanishme për këtë çështje? Siç e përmenda edhe në nisje të bisedës, ka arritur të zbardhë të gjitha këto shpenzime që i konsideron luksi dhe që janë paguar nga njerëz që gjithashtu janë në kërkim dhe që lidhen drejt për së drejti me çështjen e inceneratorëve si Mirel Mërtiri, si Zoto e të tjera me radhë. Po, shiko, Ola, që të jemi fair dhe me publikun, këto që përmendët ju, ja, këto janë veprimet përgatitore, këto janë sajdisjet, shkelka këto në korçarën, për të bërë dasmën, këto janë përgatitje për të krijuar konfidencën, për të krijuar, e kupton, atë shtratin konfident që më pas do të vijojnë tendrat dhe marrja parave. Pra ky është një problem. Këto janë, shiko, këto shpenzime kanë konsumuar pothuajse të gjithë zyrtarët. Këto qokat e këto, dhe po të ishte deri këtu kjo situatë, sigurisht që nuk është e ligjshme, por është më pak e dëmshme nga në dy këshillës jeni më të vogël. Problemi është që kutia e Pandorës nuk është hapur për këto bileta dhe këto hotele qirasje, si mund ta quajmë, këto ishin çelësi që hapën kutinë e Pandorës, e cila pastaj është tronditse sa i përket parave publike, mënyra se si janë trajtuar ato, mënyra se për çfarë janë marrë ato, mënyra se ku kanë shkuar ato dhe mënyra dhe rezultati, çfarë produkti kanë prodhuar ato. Kjo pastaj është ulëritse, të cilën SPAK-u e ka në dorë, por që me një shpejtësi si të kërmilit, ka ecur dhe vazhdon të ecë për çështjen e inceneratorëve. SPAK-u akoma SPAK-u nuk ka arritur të ndaloj hemorragjinë financiare që ka shkaktuar shtetit shqiptar. Kjo aferë, të paktën si një mas paraprake për të mbajtur dëmin të paktën në nivelin kur është konstatuar. Por si dihet, ka muaj të tërë që parat publike po ikin, Arbeni iku dhe ju e kuptoni pa të pandehur dhe pa parat, se sa i kuptim të shkryhetim dhe sa i suksesëm të shkryhetim dhe a ka rritë qëllimi për cilin ky hetim dhe ky procedim është regjistruar. E kuptoj. Ndërkohë, sikundër jemi informuar edhe më herët, gjykata kishte pranuar kërkesën për sekuestrimin e 4 apartamenteve të tij që dyshohet të jenë blerë në mënyrë fiktive. Po kjo çdo të thotë, zoti Gjokutaj? Kjo do të thotë për t'i hedhur hi syve publikut që këtu po sekuestrohen. Ne po themi të ndalohen paratë që financojnë një incinerator jo ekzistent, inekzistent. Nuk themi shtëpitë e Arbena Metaj. Ky sekuestrim është i fundit që bëhet, nëse dhe ato të bëhen, por në fakt në një farë mënyre, sekuestrimi i banesave të regon që këto janë produkte të një krimi, pra përfitimet të paligjshme të ti, por edhe njerë them, sekuestrimi i shtëpive të Metaj nuk ka asnjë impakt
tek paraja publike e cila po rrjedh dit për dit në duart e padronëve të incineratorëve. Pra, janë veprime procedurale të cilat janë rutinë, janë normale, por kësaj radhe çuditërisht nga ana e SPAK-ut nuk po ndiqet radha e veprimeve hetimore. Kush është veprimi hetimor emergjent, siç është sekuestra e kontove bankare, e fondeve drejt këtyre kompanive dhe pastaj sekuestra e pasurive të personave të cilët janë përfshirë në këtë aferë. Këto mund të bëhen paralelisht në kohë, po asnjëherë nuk mundet një banesë, një shtëpi banimi të sekuestrohet dhe të jetë më emergjente, më imperative sekuestrimi banesës së një zyrtari të korruptuar, dhe lënia në rrjedhje të lirë e fondeve publike të cilat me firmën e këtyre zyrtarëve të korruptuar shkojnë në drejtim të ditur në fakt, por që deri tashi interpretohet si drejtimi pa ditur. Si do të vijoj në gjykimin tuaj puna e avokatëve të zotit Ahmetaj në vazhdim? Ku do të përqëndrohet duke patur parasysh atë që ata kanë deklaruar se ai është i pafajshëm? Shiko, tashi, unë jam vetë avokat. Ata do bëjnë më të mirën e mundur, por është njësoj si të prindrosh pa fëmijë, ashtu si edhe të bësh avokati pa të pandehur. Kështu që unë e kam thënë, edhe kam shprehur identime, procesi penal pa të pandehur, i cili është vetëm ai që mund të ballafaqohet me provat, mund të përshkruaj rrethana të faktit, mundet të bëj deklarime të cilat verifikohen thënjet e tij. Pra janë një sër veprimesh të cilat nuk mund të kryen dot pa të pandehurin, dhe sigurisht kjo përbën ndikon në shëndetin ligjor, themi, të çështjes, por jo vetëm te kjo pjesë, por vazhdohet më tutje që edhe vetë interesat e të pandehurit, zotit Ahmetaj në të rast, janë të cënuara, pasi largimi i tij e bën që ai të privohet në njësër benefitesh të ligjit dhe përfitimesh në rastin e një fajësie. Plus pastaj pretendimi pa fajësis, duke qënë në munges, është mundet dikush të thotë teorikisht e existon, por praktikisht është limitet e pamundurës. Dhe pastaj, mungesa e ti deri në ekzekutimin e vendimit, pra do të merret një vendim, se të merret një vendim fajësie, ai do të ngjelet në letër. Pra, procesi pa të pandehur është një proces formal, dhe unë nuk e di sepse ku ka një problem. Sa do formal të jetë, sa pritet të zgjasë si proces? Po, unë nuk i di këto afatet procedurale, sepse atë janë gjëra konkrete, i din avokatët, por sigurisht që afatet ecin me orë, me ditë, me javë, me muaj. Në rastin, nuk e di kur është regjistruar emri i personit në regjistrin e njoftimit të veprave penale, po këto janë probleme teknike, Ola. Ajo që shqetëson dhe që këtë proces e ka bërë misterios, nuk është ikja Arbenit jashtë shtetit, pasi ai është një person i cili asnjëri nuk e ka në gust të hyjë në burg, dhe ai ka një ngarkesë tjetër, se ka ngarkesë politike, edhe ka qenë një zyrtar shumë i lartë, dhe ikja fletë shumë, por ajo që dëmtohet në fakt është procesi, dhe e keqja e gjithë sa historie është që kësaj radhe SPAK-u ka krijuar një proces sui generis, do të thotë një proces i ndarë në tre pjesë, ndërkohë që ai proces duhet të bashkuar që në kryet e erës dhe të mos arrestoheshin deri dhe zyrtar pa vlerë në çështjen e incineratorëve, por të veprojë shpejt, dhe do të shikoni, do kishte një tjetër tablo, dhe sot njerëz që drejtojnë, njerëz të cilët shpjegojnë edhe publikut, që përgjegjësitë janë individuale, apo drejtues lokal,
të rëndësishëm të cilët dalin në televizion dhe shpjegojnë dhe ironizojnë në lidhje me senatorët, do të kishim këtë një tablo tjetër, ata do të ishin përballë ligjit tashti, kështu që unë mendoj që SPAK-u ka bërë diçka, po nuk ka bërë gjithçka. Dhe kjo gjithçka... Ndoshta është në rrugë e sipër për ta bërë gjithçka, sepse dhe rezultatet nuk është se janë të pakta, apo jo, deri tani për çështjen e incineratorëve, dhe pse ka qenë çështja e veçuar, si kundër ju that. Po mund të thotë, Ola, dielli duket që në mëngjes. Il buongiorno si vede dal mattino, thonë italianët. Kështu që një proces i mirë shihet që në fillim, shikohen veprimet që kryen, ndalohen apo jo pagesat e paligjshme korruptive, sekuestrohen këto asetet, aty ku ekzistojnë, se Tirana s'ka gjë fare. Sa për ilustrim, nëse e keni ndjekur, Ola, në gjyqin e incineratorit të Fierit, janë çuar fletirje subjekteve në ato dhe aseteve, që kanë pasur kompani që kanë pasur dhe asetet e tyre. Dhe a e që ka ndodhur, të gjitha fletirjet janë kthyer me shënimi, nuk ekziston asgjë atje. Pra, e shikoni si është dëmtuar procesi, pra gjykata e kërkon dhe ai është tjetërsuar, është shitur, është dhukur, pra prandaj quhen masa sigurimi, prandaj quhen sekuestro preventive që të ndalojnë zmadhimin e dëmit, por në fund të fundit të bëjë edhe vendimin e gjykatës të ekzekutueshëm, sepse një vendim gjykate bëhet i pa ekzekutueshëm kur mungon i pandehuri, kur tjetërsohet prona dhe kur tjetërsohen parat të cilat ka pas qëllim vepra penale për t'i përvetësuar. E kuptoj. Dakor, do të shohim si do të shkoj kjo histori, besoj në vazhdim do të ketë apo jo zhvillime, ju prisni të ketë zhvillime të tjera. Absolutisht, unë e thash, kutia e Pandorës është hapur, emra të tjerë po qarkullojnë dhe jo nga... Ato të dosje se keni fjallën, ato të përmëndura në dosje? Jo, të përmëndura në dosje, po ke dhe agjensit, rizbatuse, ke dhe agjensit, ke meni material në birni. Shikoni, një material mediatik, sepse shpesh rëndon thuet, mediat atë pun kanë, në fakt mediat këtë pun kanë vërtet, por sigurisht edhe media ka firo, po kur një media i referohet një fakti i cili ilustrohet me i dokument të firmosur nga një person konkret, këtu nuk flitet më për kërshëri mediatike, po flitet për një denancim mediatik i cili është obligim për organet ligjvënëse posaçërisë SPAK-un që të bëj sekuestrimet, të filloj çështjen penale dhe të vërë me shpatulla për muri cilin do që përfshihet në ato shkresa dhe ka përgjegjësi të drejtë për drejtë me një pasojë të caktuar. E kuptoj. Ju falenderoj zoti Gjokutaj për këtë bisedë që zhvilluam së bashku. Faleminderit dhe juve. Punë të mbarë në vazhdim. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare.